Katastrofa urbane dhe infrastrukturore në qytetin e Vlorës është e pranishme në çdo rrugë lagje, e shtrirë në gjithë kapilaritetin infrastrukturor të këtij qyteti. Mbeturinat e pahequra për ditë me radhë, disa rrugë gjasme të shtruara dhe disa të tjera të painvestuara për dekada, lagje që në vend të zonave rekreative, gjelbërimit dhe parqeve për fëmijë, kanë male të mëdha mbetjesh dhe vatra të herpasershme zjarri, ku ndiqen mbetjet e lëna për javë të tëra, të papastruara nga shërbimet publike të Bashkisë Vlorë. Vlora është lënë në mëshirë të fatit. Rrugët dhe lagjet e saj dergjen mes papastërtisë, mbeturinave dhe rrugëve të pashtruara. Shembulli më konkret është zona pranish fabrikës së çimentos, ku situata është më shumë se dramatike. Mbetjet, papastërtia dhe kanalet e hapura janë panorama e vetme që për dekada me radhë Bashkia Vlori ka rezervuar kësaj zone. Ashtu si kjo zonë, janë dhe 10 lagje në gjithë Bashkinë Vlorë, të cilat duket sikur nuk ekzistojnë për shërbimet publike dhe për masterplanet e Bashkisë Vlorë.